para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fifi dhe Donaldi gjatë qëndrimit të brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri krijuan një miqësi të fortë e cila po komentohet dhe pas spektaklit. Dyshja kanë bërë gjithashtu edhe tatuazh dedikim për njëri tjetrin fjalën filoqyl, e cila ka kuptimin e dashurisë për shiun dhe që atë të dy ata e duan. Këngëtarja dhe aktori i humorit shihen shpeshherë në shoqërinë e njëri tjetrit e së fundi artistja ka ndarë edhe një imazh. Në Instagramin e saj ka postuar një fotografi ku dyshja janë të përqafuar, ndërsa në mbishkrim ajo ka shkruar: "Ne jemi kryefjala Donald Veshaj, na falni për modestin." Dyshja shihet se tani më kanë krijuar një raport mjaft të mirë shoqëror dhe se ndjehen mirë me njëri tjetrin.